Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Kosovë Show këtë javë. Në pjesën e parë të këtij emisioni sonte do të merremi pak me politikë, se kemi harruar krejt që na jetojmë në Kosovë dhe politika është shumë e nxehtë. Fitiri po shkojnë hala se kemi hjek dekorin e festeu, po shqiptarët janë marrë në festa dhe politikë. Pra ata kemi dashur të bëjmë të dyja të bashkë, edhe festën edhe politikën, se na kënaqemi kur ngojmë politikën dhe kur festojmë. Sonte kemi mysafir njonin prej zonave më të mëdha opozitar për momentin, i cili po më do këtë u kësui 1998 me atë tempon, me atë politiken, me atë goditin që e ka, me neve sonte Fatmir Limaj. Zotë Limaj, mirë se jelë. Mirë se qeta. Që është e kalohë këtë vitë, që është e njëse më spori? Mirë, besa që mirë, ka fillu mirë, shpesaj të mbyllet mirë. Po më do këtë e thashë dhe në hapje që je kësui 98, nuk të këna po, kur kështu ma këmë gullës, në politikën tonë, në qëllimit tua dhe në ato ideale tua që në atë njomi si qytetar të i veni? Të varet nga zhvillimet. Unë besoj që gjithë ne duhet të reagojmë si pas zhvillimit në vend. Në ka momente ku gjërat janë ndryshu si duhet dhe nuk ka nevoj ndonje, si me thonë, ndonje zëj veçant ose ndonje angazhimi veçant, po duhet të veçgosh, të ndimosh. Po kur onë situata që janë të këshia, janë situata të rana, janë të fështira, besoj si nga ne kemi obligim me ngritë zërin. Me ngritë zërin për të rekur vëmendjen për ato që pëndodhë, me ngritë zërin për të ndimuar ata që janë duke punuar, më thonë mëse gabimin e ty e bo. Në më thonë është detyrë qytetare, para si gjithër, pasaj edhe detyrë e juna profesionale që situata tila mësme qenë të heshtur. Që është pëtëm, njeri qytetari, civilizum, gjithmonë njëri duhet të ketë një qëndrim. Edhe në jetën private duhet me pasë qëndrim. Prandaj edhe ne dallojmë nga krijesa të tjera. Njëri ju dallon nga krijesa të tjera kur ka qëndrim, për çdo gjë. Në familje duhet me pasë qëndrim, në raport me shokën duhet me pasë qëndrim, në punën duhet me pasë qëndrim, në vizionin e ëndrrave tona duhet me pasë qëndrim. Edhe siç edhe me të njëjtë, si njemi ne, përveç emrit të mbiemrit. Me vepra, me qëndrime. Sigurisht. Adin, kur ta përshkruem karakterin e një personalitetit fëmijës, ose profesorit, ose intelektualis, është më nësi, përve që e dim kur shopa saj, më njerën nëzirëm karakteristikat, a ka qëndrim për një tem. E le ma një parti, ose një politikani, si s'ka qëndrim për politik. Politikani që s'ka qëndrim qartë për temat në dëshmë politik, ajde me thonë është në profesionin në gabur, ajo qëllë. Që i bjenë kja si me thonë, unë lujë fëtë bëllë mi, por rinë shpi. Ajo qëllë. Nuk hinë fush. Ajo është qëllë, ajo sënë kur gjatë, me thonë, asë me shes pesh. A ka kësi qëllë a shumë në politikën Kosovë? Fatë kësi është, historikisht kemi pasë shumë qëllë. Shumë për të bëllë? Kemi pasë, dhe me thonë njërë që diqysh heshtur, pa deklaruar, zakonisht po mathin dikun, pra pa vijqet, isha Allah. Që se do parazit që... Po përrim që aty e, po bomi burat mire, s'po bojmë zonë, kur në vjera asim i u gju. Të tilët, as që ka pahorin shpija kur, e as vendi. Po dhera më këthi pak ma heret, do më thonë, na të njohemi ty si bashkë themelius i partis demokratikë të Kosovës. Atëhere partia për prosperitet demokratikë, nëse nuk a boj. Një rëktim interesant, orën për shtetë dikun vitin 7 nëse nuk gaboj, nëse jam i sakt, me shumë vota, dhe më thonë njerit dytë që ishe i votum në këtë parti ishe ti, dikun me mbi 90.000 vota nëse nuk gaboj. Në qeveri të dejtuar nga Hashim Thaçi, cili përmbat pa drejtësisht besoj në Hagë, 2 vjetë Ministri Infrastrukturës. Tash i lagum nga PDK-ja, po i rështum në krahin e luftës. Të gona për që qeverisjen tone 2 veqare, që ka ndohë, na e din që ka ndohë në këtë qeverisje, po apo bëhët punë ma, si kur në qatë kohën kërë është bëhë punë që të 2 vjetë, a jenë kry punë këtë ven, a na jena pak ma pasiv, a po përnojmë punë tjera. Shqeqeni krasim, jetën o krasim, për mes krasimeve ju motivoj, për mes krasimeve kreni një piktur të sakt e reale në ato ku jeni, për mes krasimeve shini vete, për mes krasimeve shini vendin, dhe krasimet pasaj dhe të motivojnë me hecë ose me po një piktur qartë që ka unë ka ndodhë. Natyrshëm, dohet që se cilë e ka një fazën e vetë, ka periullën e vetë. Për shambull, Kosovë ashtu, jo përshka këtë neve veqë,
Po gjenerat pas gjenerat ka investuar pa se ka mundësi. Detyra e gjeneratës ka tjetër ka pas me shumë më lart. Do duhet ta gjë më lart. Kjo natyrshëm me ec. Edhe kështu edhe ka ardhur bota. Se gjë nëse atë po do të thonë është nëse krahasohemi ne kur kemi qenë 2008-2010, me tani ku jemi 2022, normalisht do duhet të ishte shumë më mirë. Shumë punë, shumë rezultate. Pse? Një milion arsye, para, shteti është pjekur, është zhvilluar për 10 vite, nuk është më bugjeti Kosovës 407 milion për më ditë ju. Kër ne e kënë me marë qeverisin në 2007, 2008, bugjeti Kosovës ka qenë 407 milion, që du dikon, 500 milion. Sot të bugjeti Kosovës rre 3 milion. Do me thonë, kemi punë dikon të 2 miliard e diçka. Dhe me qëtu pak, mundësi që ke posë, kur t'ja shtën nevoja që ka posë Kosova, Kosova ka qenë shkatëruar. Në 2008 praktikisht 90% e Kosovës ka qenë lëshk. Sa kilometra rrugë i shtruar për qëtë 2 vjetë? Dikon janë një rrëth 1.200 kilometra rrugë i shtru. Një pyti e kam shumë që edhe mu shqetson edhe qytetarët, besoj se jam i asojone, pëse nuk u kuri kur rruga për pej, për shumë? Po du të mi pyti ata tani që kanë orë masane e, që të është problemi. Po si pas te e si njës i rrëthonave dhe njës i kësaj pune dhe... Allaj, besoj që veç që si kanë najtë punës në krye. Që nuk e letë me morë vendime, edhe me morë vendim, edhe me bo mund të modhe, edhe mos më shonë, nuk ka. Do më thonë, është e pa risk unë këtë farkunde? A ka, a ki mujtë, a ki mujtë i morë këtu pa risk. Shtë të vërtit? Nuk ka vendim pa risk. Po pa vendime, nuk është zhvillu bota. Miliarda momente historike janë, kër njerës kanë morë vendimet ma, të kontestuara, të diskutuara. I njeti fatë u konojë për rrugën e Mitrovicës. Po, sigurisht. I njeti fatë ka ndohë për Budujevë, për Gjilanë. Po, më falë, se këta, po më nëjë, të tjerë dhe njerës dhe qëtu, po, ata ka punu, po dhe kanë vjedhë, ka pak, a kanë vjedhë për një mëra burra, që ka probleme. Qërë, ta shtë... Se ti më ndej, je, po më dogët, politikani vetëm që në Kosovë ke kry vetingun, i situn në i shoshitun, a keni vjedhë burë ta dim, a keni kry pun për e me, pëse s'po kryet pun ma? A këta s'po vjedhë nga qka? E ta shtë, pak, bani me si dori, të bani një krasim. Dy vjetë, kanë të pleshtën atë të pitja hongër të psinja kanë betë. A më thënë qështu? Po. Dy vjetë, ishtë për të bëjt dy krasime. Dy vjetë në qeverisën tonë, janë 2.200 km rrugë, ato nuk janë shpirë, janë gjithkona në kënë Kosovës. Në më thonë, në gjithë fshatër të këmë të Kosovës, pas edhe këtu projekte të mba, jëmë të fullë 1.200 km rrugë pa autostradën. Pa autostradën Ibrahim Rugova, që... Pa autostradën, pa rrethin e madhë, pa rrethin e madhë Prishtinës. A më një me në urën e Mitrovicës si ka qënë, të para, pa këtë rrethin. Pa që të rrugën ku vjetë ju, që dy fishu kje fushë Kosovës. Pa rrugën për që me i, pa drejtim të Mitrovicës edhe të PES. Dhe me thonë, e tash, me sa me 600 milion euro, bugjet, këtë Kosova bugjet që ka pasin, dhe të u keqë të projekte. 1.200 km rrugë i bomë me që të para. Si është e mundër pro për 30 vjetë së bo një termocentralë? Pse, së bo pro? Si është e mundër mas 10 vjetë së bo kur gjë për 10 vjetë tjera? Ku janë atë para? Ku në është taj angazhim? Na që pas këm vjetë, në fëvisa, që ku ki punët, që ku ki projektet, të realizura, ju jeni të gëzusat, dy autostrada, 1.200 km rrugë, s'ku që tanë, me 10 ra projekte të artit, veprash, ura, rrethrotullime, gjithë ato që kanë ndodhur, gjithmonë jam duke folur për 2 vjet e gjysë. Çfarë po për 10 vjet, pra? Për 10 vjet para ka pas më shumë buxheti. Ashtu që thon tash rreth 3 miliardë. Çka po tjetër? A bën ti mua apo për shembull mua më thon për 10 vite, më thoj një projekt interesant, kombëtar, nivel republikan që ka Kosova mas 2012-s. Më thoj. Ma thë për këto 2 vjetë, dhe gjama një, gjama një projekt që në të ju bonë Kosovë dikon, të 2 vjetë e fundit. Paret jë ma shumë, bëgjet jë ma i madhë, mundësit jë ma të maja, bota ka hecë, Kosova ka hecë, ndryshë ose atë administrata, ndryshë ose atë është, si me thonë, është administrata publike, shtetërore, o ma konsoliduar, është ma pregatitur, gjitha para kushtet janë për me koma mirë, sa që ka qenë, se mësërën, ne kemë marë për unë mikut. Pse s'po punohet? E, ta është du të mi pyta ta. Së po shko rruga dhe në pej, pse dhe Mitrovic, pse dhe në Gjilan? Se qërë? A nuk janë të punu, a qëko të ndodhë? Dyje, ku të bëndë bashkë, Demeli dhe Qyqani ma zamakesh për atë vend. Po thu që këta në qeveri janë Demeli dhe Qyqana? Po, edhe Demel edhe Qyqani.
Demel edhe Qyqan, edhe që thonë që ta shërën hije që atje. Ta pëthojnë për dita përshak në ashtu bugjetin. Po qysh nuk shtohet bugjetin kërës bërë kërës bërë kërës. Po qysh nuk shtohet të rrinë paret në bankë, pa mos i punë. Ta shti kur tu, bugjeti jo në rritë, 800 milion janë pa u prejkë. Më njerë që mendja, ma gjojë dikur një bagaj që ati punu në Kosovë. Ma thuj një kran që ati bo një ndërtim publik në Kosovë. Hajde, gjojë, qyshëm qysh Kosovës. Pyti e biznisin e Kosovës, a jeni sot ka punani? Po thu që më ku, a i budjet edhe është rritë pa hinë funksion, pa u përdëru, pa... Pa, unë përseri, po ta kthej përgjit një temë për mes pytjeve. Gjoma vla një projekt që ati zhullu në Kosovë? Përvesh ty në privat. Gjoma një objekt që është duke ndërtuar sot në Kosovë. Gjoma që në e që janë ndërtu, e që thë po, në parë vishpak, onë që kjo. Që më ti përmendi, që të me këtë që të se prefizullohë me vigilin time, po ti përmendi. I ki dy autostrada e ki aeroportin e Prishtines. Kur unë e kom marrë aeroportin e 2008-ën, 12 milion euro na e këna ndopi bugjetit. Ministria, për roga, për funksionalizim të aeroportit, për mundësin me zbrit aeroplanin në aeroport Prishtines. Ju e dhatë me koncesion 15 vjeçar. 12 milion euro prej bugjetit të Kosovës, të Ministris, për me mirë bajt aeroportit, këmë të gjitha vetë. Kur e kom lënë aeroportin me 100 milion euro investime, aeroporti ri, sa i tjetëri a konë sigur një pleme. Sigurisht, a e ka qenë i kuhës. Sa do shtë alatë, as ka pas ku ka hyrë, as ku ka dalë, as ka pas ku gjaj, as ka pas ku gjaj. Një farë shpije me kalu. E për të shtarak, që është një farë shpije. Dhe me thonë, 120 milion është ndërtu një aeroport që i jetë Kosovës. I dinitetëshëm për shtetin, për një shtetë pavarë, i dinitetëshëm. Ska, ska bukur e luks, po kjo është i dinitetëshëm. A është si motrat e veta në për Evropë, i vogël, simpatik, po është i dinitetëshëm. Ma që modën si një mbazel që është simpatik, i mirë. Dinitetëshëm, po, është Stuttgarti. Stuttgarti. Eta është. Plus, përveç kësaj, në parashikimin atyre të cëtë kemi bo atëherë, ne kemi parashikur atëherë kura bo koncesionimi aeroporti që do të numri pasagerve ka marrë më rritë në njërë progresive si pas investimit dhe ka marrë të ku të 2 milion e 200.000 pasajer në vetë. Qakullim vjetur. Kërë kemi marrë, na ka 200.000. Ka shka pos qakullim? Kapacitet. 200.000 njerës. Sot, ta shumë pak ma herë, shkova, utova dikun jashtë dhe utakova me ata drejtues të aeroportit rasisht, edhe përmëtojnë pretendimet të ty një në 3 milion. Bërna vitit. Ta shumë, po, bërna këti vitit. Kjo ku ashtu. Që edhe me thonë kjo? Kjo dhe me thotë që në kontratën që e kemë na me aeroport në shkume, une që kemë në shkume që ta, me ata koncesionar që janë, në kurë në asaj qeverije, të drejtum nga kërëministri Thaqi, 39.6% nësë nga bëjmë 0.6% e fitimit bruto shkën bugjetin e Kosovës. Në atër me 2 milion e 200.000. Edhe aeroport jetë i jonin. Po, po. Sa vetë kanë betash? 20 vjetë. 20 vjetë. 20 vjetë e kanë para po, me sa kanë betash? 2010, logaritë edhe sa jemi? 8 vjetë. Edhe 8 vjetë. Etash. 8 vjetë i këthejet qytetarëve të Kosovës. Se këta që jenë për shtetë, ta kanë thua kanë privatizu. 90% e qytetarëve të Kosovës halo menojnë që aeroporti është i privatizu. Aeroporti nuk është i privatizu. Mas 8 vjetë i këthejet shtetit Kosovës, i këthejet qytetarëve, veç i këthejet është aeroporti ri. Që se këna investu asë një cent një, po investitori ka dhonë. E kjartë. Përshka kontratës. Do është të me thonë, tash me 2 milion e 200.000 pasagjerë, atër logaria ka qenë kështu, për 20 vjetë 460 milion euro, futën bugjetin e Kosovës, plus. E kjartë. Plus. 460 milion euro për 20 vjetë. 120 milion investimi drejt për drejt, po vjen dikun të sa 580 milion euro. Ta që më thuen, tani që ka mundësi me shku dhe në 3 milion, sa të shkanja të shtuar para oja. E që ju në kuhën, kërë kërë qeveris, pa dhonë të shme me koncesion, e kërë dhonë 12 milion paga dhe mirë bëgje. Po qashtë, që e që shë këna dëmtu në Kosovën, mi thonë këty në Bilbyla. Me 12 milion euro kemi dhonë prej bugjetit na, me majtë aeroportin, me majtë, kemi dhonë pare për bugjetit. Me hes njerëzit, me sakullu njerëzit. Normalisht, nërsa e kemi lanë, me që tonë shkëpa të thamë, mas 20 vite, 600 milion euro hinë bugjetin e Kosovës. Po ka kontratë matë mirë. Nuk ka kontratë matë mirë në regjën që e ba. Nuk ka mundësi një drejtës me dhoma shumë venit vetë. Që kontratat private që ndërtojnë, në kënaqër një kontratë e mirë. Sigurisht. Ne ima ty, qërë në punën publike, ti du të me lonë gjurën. Negocion një kontratë publike duke mbrojt interesin e dhejo tonë, vendit tonë, qytetarve tonë.
Dhe kur ju e qitni firmen, s'ke s'është hegare, qitni firmen tuaj, firma ju e në kuptat bagajë juaj, krej që ka kini ju, që ka profesioni, me firme ju i profesioni. Se ata, aja aeroport, aja firme jetë me qindra vjetë mrapa meje. Nipje se nipje e më. Nëse ti ose më nik keq, ose më nimi, po provendi dele. Sigurisht. Mbas 20 vite, do të thonë 8 vjet, na sot kret ajo çka është ai investim, çka shini ju në aeroport ku të futi mbranda, kreti kthehet shtetit. Pastaj shteti vendos a do më vazhdu? Me vazhdu a me me kushte të reja? Me kushte të reja, se tani është kushte të reja sepse mo aeroporti nuk ka IT. Ndërton standarde. Ndërti jo, se ndërtesa më nuk është, ndërtesa më tani është shteti. Sa mund ndërtu mo? Jo, po, tani ti jep një qira tjetër. Edhe aeroportin po thu që Kosova vetoi 500 sa milion. E ndërtove një mbi 1000 kilometra rrugë pa këto rrugë që janë që i dim na autostradat. Po pa këto projekte nacionale. Pa të tjera. Ishte ministri më i suksesshëm që vjen Thoçi. Në një mëngjes të hershëm u kryqove. E kapën, e kapën krye ato që i ka bërë këtë këqija të këtij vani. U gjykove nënmik, Neolex. Pelëm Hagën se kthimi te Haga mandi atje. Doli pa fajshëm 100%. A të thirë dikush me të thonë që ty duhet me dhonë për shumë përgjithsi, ose duhet me të shpërbly, ose qka duhet me bërë me ty. U gjikove, po më dohë këtë i politikali ma gjikum në Balkan. Pe Hagës, pe Oleksit, pe Ormikut, pe gjikot autona. Me që gjeneratën ta, po, unë kam kaluar 4 procese gjysore. 3 të krimet luftëve, sa shë qujtë, edhe kje ministrisë për cënë përfleti. Po përmenshin 8 milion, 100 milion. Shë qëni, unë e kam një incizim në ditën ku ka ndodha, e ku më thonë që zero. Zero. Ditën e parë, më duhet, ka qënë dojë. Ditën e parë, qa ditë, zero. Zero. Cent, zero. Kur gjoni, jim këtu, ditën e parë ku ka ndodhë. Basisja. Dhe kja ka ndodhë të ne pasaj mas 3 vitëve, mas 5 vitëve, që kota e ka vërtetu që tonë. Shë qërë, nuk është tje pas zakonë Kosovë. Se na e kemi fatkesish një histori të keshë e këtë vend. Këtu të ne në përcjell. Na ose njës që i shërben të i veni, ose i shpallëm që mendur, ose ja një mëj me shku në bërgë, ose i lifidojnë krejtë. Kështu në thetë historia ka duhur këtë i vend, fatkesisht. Dhe po qka qka unë, që më lodhë për atë punë, se vazhdimisht kanë pyjtë njerës, pëse nuk je dërzua, se qësh e ke kalua, qësh ke mujtë me përbalua, që qëni. Mas aktiviteti ditor, edhe mbrami të të ju, edhe ju, ju keni punë me vetën e juj, në fund ditës, ju me botën. Në 4 mure, ku të shkën e dhomën tonë me futë gjëmë, a je pash me vetën e me Zotin. Nëse ti mund është me nga kryu njëve percepcioni që ti e njeri ma i lumëtur, e ma i sukseshëm jashtë. Po nëse ki të lashe me mërësin tonë atje, aty së në pështë të kërkush, aso në e ma shtë të kërkun. Që nga domën me fjetë, domën tonë, si cilë e ka një folit vetë, familjare. Mu nga e më ka majtë. Edhe të zotë, edhe në domën ku këmë flajtë vetë atje, ku më shku më mësëpami, e këmë një vetën e plëtsumë, se këmë di që këmë po për qitë venë. Me takatin tem, që e më ka majtë, dhe këtë botë, anë onësh, ta ka kryu percepcioni së ku që e thatë, po në me vetën më konë pashe. Edhe me ata që njerëzit të afrën rrëth meje, që më ka njërë e më njojnë, e që e dinë, më thanë, kur ti je me vetën tonë, thush, me shpirt, me zemër, ju mënu me bo që të punë, pas një që dhe më të mrapsht, edhe me këtë qenjën time, është aja burimi forcës që ty tjep, mejes me ty tjep. Dhe sa dhe që unë ty me të më dhonë gajret, sa dhe që unë me të apo percepcionin e mirë jashtë, kur ti ki të lashe me vetën tonë, atë nuk ka shërim. Atë s'ka shërim se, atë, si me thonë... Po thu që është përsta kush modë? Po ja, se atë je me vetë vetën, je vetë, ki probleme vetë vetën, edhe ka plët e tilë, të cëtë në percepcionin nga jashtë neve nga duken, tjarë zakon shumë, po në fakt, në fund ditës, a e një vetën ma mirë se sa ne që muna me vërë për tjetërin. E unë këta kom pazë, më thonë, sa kom ditë e kom ujtë, dhe kam ba, kam shërbyje, krasohet me këto dhe djetë tash ku për e shëma 10 vite, tash, gjëna osët me thonë, mu përmenë që ato që ka kem të i full projektit e mija. Projektit e mija du të me metë projektit vogla,
Në krasim mas 10 vjetëve. Po thu, dosh me pas? Po, dosh me ka diçka gjigante tash. Çka për shembull? Çka mos? Çka më bën gjithë? A duhet me pas termocentrale të reja? Po din, a duhet me pas, a duhet me pas bujësia me koni nivel të jashtëzakonshëm? A duhet me pas krejt fusha e dugagjinit me konsera? A duhet me pas bujqitur në ferma të jashtëzakonshme? E kemi një buxhet që po thotë qeveria është më i madh në historinë e Kosovës. Po buxheti ku ata njerëz janë aty shku. Sa do duhet me pas fermer ton me 10 rapuntor? Sa do duhet me pas na? A diti sot sa kemi import nga Serbia? Po. Nga mirë që po them, se pa import nuk zhvillohet bota. Ka eksport import. Kina bën eksport import, Amerika bën eksport import, ato gjëra normale, shkëmbimi i madh. Ama, unë jam të fol diçka konkret. Ne importojmë, dikun tani e ka rrit ky kryeministri aktual, ky gjatë qeverisë tij u rrit, dikur rreth 400 milionë euro. Importën nga Serbia, jam të folur për produktet e konsumit. Kam të folur për që mund të jenë tonat. Shiqë, nuk jam të folur për automobila, si jam të folur për teknikë të bardhë, si jam të folur për gjëra që s'ka mundësi Kosova me. Si prodhojmë. Jam të folur për konsum, për diçka. Pse ka fajë kryeministri për shembull? Pse ka fajë kryeministri? Një gaga, për ushqime. Për ushqime. Dhe kjo, e po du me thonë edhe biznisë në këtë rast, 400 milion euro në vetë e keni mundësi. Me prodhu në. Apeli e moshtë. Futni ato para që e keni në qëtë sektor, se 400 milion euro, njerëzit që të në Kosovë, vishë nga Serbia, pa logarit nga të tjerët. Rëtë 400 milion konsume, konsume ushqimore në e kemë vetë, prej Serbisë. 400 milion euro janë mundësi, në investive, me investu këtu, me prodhu këtu, produktin final, prej salsave, ku ta diun e dejt e makaronit. Që shka mundësit na me bo, për shambull, që të ndryshim? E ta shke bo qëtë. A ke faj nasë qytetarë? Jo, qërëk. A ka faj qeveria? Jo, jo, jo. Ose qeverit e kalume, jo, që na i molim 400 milion konsum? Kjo bërë me masa stimulative. Nëse po flasëm s'ke nevoj për ato strata, s'ka nevoj për ato strata, kë kur sa të ton, ndërtojt të arbanën e në qilë. Kryu që to që kanë metë. Qove, sektorin e bujësijës investimin. Shko thirrë e biznisin, botën biznisore të këti vendi, komunitetin e biznisit, merë masa letësuse e stimuluse politike. Që ta bënë politike se politika së qëtë kështë që vrije nuk ka vendet punës, a e stimulan. Sigurisht. Për shambull, banja, jep, jo subvencione 5.000 euro, 10.000 euro, 20.000 euro, po kap, banë politika simulative për 5 vjetë, mësja mërë tatimin, kush banë, kush futet në prodhim, ndimot, për mes granteve, për mes kredive, qeveria futet me ato kredi, s'ki nevojt i mja dhanë shpetime. A o bon qeveri tjera kjo punë për shumë? Shqyqeni, që ndo ku e koren në vetë. E për këthejmë a për 2008-ën. Kër ne këna morë qeveri, si jenë në zonësët e Kosovës kanë mësuar në komitë njëra. Oshta, vërtet. Kër ne këna morë qeveri, si jenë 90% e Kosovës dhe ka qenë lëqë. S'ke mujtë me menu për gjëra tjera. Shpuna dhe shkohet rënë. Nanat 7 zonë kanë vdekë rrugës me shku me lindë. Ka pleshtan në zonat thellat e cilët në vënesën e tyre për të shkuar për të pasë qasje të trajtimi mjekësor, të një ambulant të ka humbë jetën. Nga deshjet e komunikacionit në ka humbë djemë të vajzat për mungesë infrastrukture. Ekonomia s'ka mujtë me ardhë e mu zhvillu atje, e me investu sepse s'ka pasë infrastrukturë. E ju e dini, e ata që mirë me biznes e zhvillimor, janë disa kriteri, elementi parë në infrastruktura, qasja në transport për me mujtë me jetës. Në më thonë, që kemi puna? Ne kemi thonë, për e krymë që të pjesën partë punës tonë. Po futmi në infrastrukturë. Po futmi në infrastrukturë. Dhe pasaj për t'ja kryur para kushtet e zhvillimit ekonomik të vendit. U kryun shkolla ato, u kryun ndërtime. U kryun ato. Kemi ardhe në një sektar tjetër. Qka ka sot Kosova me afru? Qëtë janë mundësit e Kosovës? Ku duhet me qurë zhvillimin e fuqizimin e zhvillimin ekonomik të këti vendit? Bujësia, stimulohet, shërbimet, IT-ja, stimulohet. Sëtë njëra duhet me pasë qendrën matë malë të IT-jës në Kosovë. Dhe mi thotë, djeme dhe vajzë aftëreja, a kini kanë talent, po shijet që kanë talent. Po, atër, djeme dhe vajzë aftëreja, me thonë, hajte këtu, hinin kurse. Mene ka një rokë, zhvillën një programe, kërëm edhe eksportën një programe, programe kompjuteristikë. Shqyqeni, na ma këtu, na së në prodhojmë Mercedesa. Bota ka hecë. Sigurisht. Me qka Kosova mund më fund konkurencë? Me shërbime. Dhe sektorin e agrobiznisit. Po të pak të nevojët tona, nuk po thamë 100%. Sëtë, gjitha produkt që prodhohet në Kosovë,
20% i plotëson nevojat e konsumit mbrapsht. Pjesa më të madhe po flas. Mirë po, këtu duhet me pas përveç vizionit, me pas guxim. Çka duhet me bëjmë me Serbinë për mos më importo për Serbisë? Sukur a duhet me rrit. Dhe, sukur që ke toksin? A ke ndëgjuar që janë ta bëni shambull? Jo, toksin. Gabim. Çe po ta bëni pyetjen ty? Pse nuk flitet kur për industrinë mobilierisë të Serbisë në Kosovë? Pse ka të na mjaftueshëm më duket. A ka po dikush pyetje me thonë, pse s'pas ka të lashe për mobilje? Pse s'pa blen mobilje të Serbisë shqiptarët e Kosovës? Pse s'ka eksport? Ka prodhim. Pse? Mjaftueshëm. Jo, vetëm prodhim mjaftueshëm, edhe cilësisht. Sigurisht. Edhe cilësisht. Sigurisht. E para, siç e thatë, ka prodhim mjaftueshëm, i plotëson nevojat tona, po mbi të gjitha. Ka konkurencë, ka cilësisht. Sot me qindra kompani të drungurit, të mobilierisë, në Kosovë janë konkurrojnë në Evropë. Çe, mobilieria Lisi. Mobilieria Lisi në Prishtinë. Po mas i shkon Lisi. Po mas i shkon që kjo është këtu i shkon Simpo. Po. Se ka qenë Simpo. A di që kanë bëjë industria e mobilierisë në Kosovë? E ka përbyz trendet më të mëdha në Jugosllavi që kanë qenë. A ngon kështu? E ka kap tregun. E ka përmbyz. Spërmanën ato. Pse spërmanën? E tash. E pse pra na si biznesë nuk e një kemë qatë logik të këtyre të mobileve? E tash ti që tonë për du me thonë. Ata që sot jenë prodhim në vijat e prodhimit, rrëtën e kualitetin. Rrëtën e kualitetin. Qysh? Rrëtën e vijat e prodhimit. E shteti po qysh? E shteti me dalë për pare me ndimu. Hapja rrugët. Unë e di që industria mobilierisë me shumisë e kam bo me individualisht, me vetë iniciativë. Qysh dim ne me i bo? Po tash, kur jemi këtu, me një politikë strategjike, mas 5 vite, vëse ku që po thujem, s'ka mobileri, vëse përseri pepes, gjama për një market ma në Kosovë, ose në këtu ku mirë mobileri që ka, që ekspozuat mali, qëfarë mali e matë shumët? I uni. Ushtë i joni? Ushtë i joni. I joni, ka, sigurisht, po të në të Kom, po, shumis është e jona. Po, ne jemi vetë i hapër i lirë dhe duhet një mundësinë më ardhja italiani, vjen anglezi, vjen francezi, është gjojnë më normale. A e kema në fojnë pak kem... si qytetarë që shkojmë në market blim për duke sërë për shumë? E tash. Se tash kry ministri të orë në zemrë, së më ta i këpër aftës dhe to. Ose ministri, ose këta dijone. Jo, kjo, po, jo, ma kjo bërën politikë më të orë shpitim, në kërë po. Shkret, unë përshën iniciativa individuale, janë taktuk, po jo... Grupore, panin, janë jashtëzakonisht mira, po. Mirë po na, shteti, edhe po them, shteti kur shkon e stimulon prodhimin vendor, stimulon edhe përmes marketingut, vlerëson produktin vendor, krijon lehtësira, promovon, sikur që promovon ju vazhdimisht, e në atë gjithë ngritet vedia qytetare. Sepse aty shkon kjo me rritjen e punës, kjo me rritjen e rrogën tonë. Sa më shumë që sot blen produkte vendore, e rrit mundësin me u rrit rroga në Kosovë, sigurisht. E rrit buxhetin. Sa më shumë blen produkte vendore, hap mundësin e një djali vajzës të re me hinë punë. Që këto shpjegime duhen. A më për te shpjegime, tani duhen masa lehtësuese. E lo pak, ekonomi, kthejme të politika. Dhe që po thëmë kualiteti, edhe kualiteti. Pse i aktivizu që ka shumë, që një 70 muaj, më ndej, tonin e ki pak më ndryshme në për studio, në për takime, në për venda ku po të shohemi kështu publikisht. Dhe më thonë, Fatmiri i pedekes, po thëmë, atë kohë, ku i një kohë pak ma trep në fjallime, në komunikata, në takime. Qa ka ndohë, a ka ne vakum që tjertë, po lonë vakum, e do është me morë bajrakun, e pa më takimin e fundit që kishët në kleshë me bashkë lëvetarët, e pa më dhe intervisa që pasu, mas ati takimi, qa po ndohë, me Fatmiri dhe shokët e luftës? Shënë e ka në... Ta është si njëri e ka mënyrën e vetë paraqitjes, po unë vë spari nuk dalë para njerëzve me full ato që s'besoj vetë. Që më dalë kur, pra ndaj s'kam të lashën në qëndrimet e mija krahasimore, në temat e mdhaja po flasë. Dhe kur e kam bindjen, pasaj si cilë interpretën, unë ka unë, ta është nuk dalë pa pas bindje, po dhe interpretimin e kam emocional. Ja pesh. Sigurisht. Ja pesh e ndi. Së është prallë kjo për mu, me qëku 14% të teritorit Kosovës. Nuk është prallë, me tha kishka tru shtetin që 20 vjetë, kjo nuk është prallë. Që kujtove të imi rejshu plakës aja, e me heshë këse, që nuk ka prallë sot, që ka përshuemi për ndëgjojmë. Kursin që ka mërë detimi i vendit, nuk është hajgare kjo punë.
Po thu kjo që kemë kurse në gabumë dhe 14% si kena ma në administrim tonë në? Që ta shtregoj, kjo shqecim dhe për mesaj, unë du mi dhonë peshti shqecimi e këti prekopimi. A ne Ibri, që ka funksionësat nga shteti Kosovës? Asgjë. Ska administrat, ska polici, ska gjykat, ska prokurori. Qytetarët tanë, bashkëqytetarët tanë serbë atje, me shumizë dhe shqiptarët dhe të komuniteteve tjera, sa të janë të ekspozuar rrezikut qendësor, individual. Pa, ta marrë një shembull. Sa të futet një hajnë në bërë, një bandit, në bërë një familje atje. Shkon e plaçkit. Edhe në një vajzë. Ka dhunë familjare. Apo dhe në me po Kosovë në shtetë, ata e në bashkëqytetarë tonë. Ka dhunë familjare, ka një dhunim. Ku drejtohet aja? Po thu që shteti në kur prezent në atë pjesa? Po të pjesëm ty, ku drejtohet sot? Nëse ka dikush e ka fut në shpi, ka plaçki diku në shpi, në Mitrovicë, Veçanë, Leposavić, qaj qytetarë, ku drejtohet? Ska stacion policie, ska gjykat, ska prokuror, kujt i drejtohet aj? Ja, do të thon, ai qytetar sot është ekspozuar vullnetit të bandave. I pambrojtur. Të drejtat elementare civile të tij janë mbrojtura. Pse? Se shteti këtu sot do të funksionojë atje. A mundesh me imagjinu ti klinën tonë 24 orë pa këto organe? Sigurisht jo. Çfarë funksionon? Andaj kthehet ajo. Ku është ai, ku ai drejtohesh? Tash po flas kështu në jetën e para luftës. Tash po flas në jetën e përditshme të njerit, sa ka vështesuar jetën e përditshme një qytetari që këtu pak flitet. Flitet diçka pjesa territoriale. Unë po do më hip më poshtë. Çu shkon çeveri të tjera? Çu shkon çeveri të tjera? Dhe që tash vim atje. Dhe tash apo them, s'ka çeto institucione, s'ka siguri elementare për qytetarin. Ku dalin në nivel tjetër, hala ma, ata që kemi për çefin më pul, s'ka shtet në 14% territorit të Kosovës. Ska hiç shtet, ska Kosovë aty. S'funksionon asgjë. Dhe në kja situatë, normal që të shqetson, normal që të ngritë zërin, normal që kërkën me ndryshu, normal që kritikën politikat e gabura, kursin e gabuar. Çka duhet me bo, pra që mu ushtri deri atje në zubin botok, dora shtetit. Shpetim, dy gjëra du me pos. Nuk ka njeri normal, nuk ka njeri, qoftë në punën e tij private, qoftë në punë publike që janë më ndryshe, nuk ka qeveri që zgabon. Nuk ka. Nuk ka njerëz që kanë qeveri që nuk gabon. Sepse janë njerëz, do të thotë. Ka, është pamundur. Ama ngam. Mund të bëkon gabime të mëdha të vogla, por nëse jeni në rrugë kursin e duhur, në rrugën e duhur, në rrugën e drejtë, gabimet e rrugës përmirësohen. Si vjen dikush pas teje përmirëson. Nëse suni kthehen ju gabimit, vjen dikush mas juve dhe përmirëson. E rëndësishme që jeni në rrugën e drejtë, po gjatë asaj rruge keni bota gabime. Mm-hmm. Dhe kështu ka ndodhur të kaluamën. Çe bie keni bota gabime edhe ju, edhe do po absolutisht. Absolutisht ka ndodhur me ne. Dhe dikush vjen rrapa dhe përmirëson. Po dallimi jo, me mor rrugën e gabuar. Këto gabim mo. Çe bien kë çeveri jo është ndrugë gabim, kush gabim? Si të futesh rrugën e gabuar, çdo sa mo gabim. Nuk është rruga drejt e bëjnë gabim rrugës, po futën rrugën e gabuar. Mo çdo gjë është gabim. Çka po ndodh këtu? Kjo qeveri ka marr kurs të gabuar, rrugë të gabuar. Dhe prandaj ka mënyrë serike në të bëjë gabimet. Pse mendon se rruga orientimi ka marr është gabuar. Ka është orientim. Po do më të veri se më pyete po, a ka qenë te ju? Po. Qetëna. Është çka po dojmë ne? Po dhe me bo për një me shtetë me bo hajgore me këtë vend. Na dim që serbët e verët edhe këta t'ju gotë e kam shtirë me pranu Kosovë në shtetë. Ju shkoni, pyët një ata kanë me thonë i ne jemi shteta Serbisë. Ne e kuptojmë këtë gjonë. Ne e dim që ata policë ati, ata gjyqtarë, ata prokurorë, nuk i në futë se e dojnë Kosovën ma shumë si Serbinë. Ne edhe atëre kemi di që një moment me thonë për gratit, që ku që kanë dohtë edhe larguar. Distansonu. Amo. Një shteti meqë. E urë t'i kujdeshëm. Ndallin nga dalë, i jep ku, nga bënd këndshme, e integrën hap pas hapi, me vite, sepse interesi strategjik e jo një omeru i teritorin tonë. Dhe, kjo ka qenë rruga e fështirë, kjo rruga ma e fështirë, ma e gjatë, po ma e sigurta. Dhe, vjen një moment, kur ti forcoj si shtetë në Prishtinë, vjen një moment, ku atje ti të rëgënë
zhvillim ekonomik, strategji, fuqi si shtet i konsoliduar dhe askush mos mund ta rrezikon në territor. Vjen një moment ku ti ndërkombëtarisht shtohen njohjet, antarësohesh në organizata ndërkombëtare dhe më është e pamundur me ta destabilizuar atë pjesë. Kur bëhet kjo? Duhet më dhon kohë kësaj. A ka rrezik shpëtuar? Çfarë ndodh sot? Ka rrezik shpëtuar. Cilën e ka zgjedhur kjo kursi? Ky kursi tha jo, tha un jam trem. Unë tha kam guxim, sovraniteti, ju s'keni bën kur gjë. Ishte një sija speciale anë. Po, unë çaj. Ishte një sija speciale. Tash unë çaj shtetin deri në fund, ç'a bëni? Që unë tha, unë se lë zgjedhjet serbe nuk i la. Unë se lë referendumin nuk i la. Unë tha atje ç'as tabela si lë më shumë mirë. Edhe nisim të në Prishtinë, ka gjithë kështu me festu. Kjo është rrugë e gabu me shkurt pamësi. A po thonë ju s'ka guxim kryi ministri jashtë? Kjo ta përfëndet si ide, jo e boni këto. Qka ndodhë? Neve në theke jo për jo një ligë, që që është boni kjo punë? Qka ndodhë? Këti boni që to, për qka boni në fund? Së mujtë i mi më zhjetë të Kosovës atje. I nërli zhjetë të Serbisë në Kosovë, po dhe zhjetë të Kosovës më së mujtë i mi më në veri. Që e bjen nuk u ushtru, ku janë tabela, tabela që ta po i nali. Leqës si nali më tabela, po ti mos je vetë atje. Leqës unë i nali tabelat, atë këmë. Po sot nuk je ti mos i shtet atje. Po thus kena prezencë... A i shkoj me tabelat, në fakt, u dërzu para bondat. Po thus që s'kena prezencë hisë në veri, si shtet. Qërë, për shkote, në t'i kalzojnë, se shteti me... Policia jonë është njësia speciale, patrodonë në për zonat e veriut. Me njësi speciale kam pas pravu, dhe dikush tjetë me po punë. Me njësi speciale nuk bëhat shteti, është me tim. Që është bëhat? Nuk administrohet shteti me njësi speciale. Nuk gudzan kur asë me mendu një një shteti lirë demokratik me njësi speciale me mojtë zona. Njësia speciale gjendje lufte, gjendje krizash. Nuk matë, asë ka resurse ekonomike, asë ka resurse njërzore. E asë nuk gëdzanë Kosova me shku në atë rrugë që me politika militariste me kontrolu zonat veta. Ne imë shëqëri e lirë, demokratike e hapër, një shtetë i lirë, i cili duhet gjej rrugë të integrimit, të bashkëpunimit, të shtyrjes së sovranitetit vetë në rrugë civile. Qka njësia speciale djemë të kemi qua atje? Nga dishmëri, në ekspozim të rrezikut të vazhdueshëm ditor, të jetës tyre? Po thonë që ka pas pjetën në rëzikë... A ka nujtë me majtë kush ka sove me njësi speciale? A e më nu. Praktika ka thonë që jo. E, pra. Nuk madhë vendi me njësi speciale. Vendi madhë me administratë atje. Me organë shtetërore stabile. Po, barikatë aty shumë... Po, a merë vjetë. Po, letë merë marë vjetë, se në kur gjësë sotë në... Ma mirë me mo që e vjetë sa me hupë kështu. Që e sa që kështë patëm 14% të rituajtë Kosovës, është jashtë kontrolit. Që ka ndodhë sotë në atë pjesë vërëjore? Që ka ka kryeministin në tavolinë nesër? Cëllat janë informacionet që e vinë gjithë me nxes për atë pjesë Kosovës. Qka nëse neve atje në bënë një thirje, e thirë shtetin i qytetarë? Apo e thu jam shtetë, po, du shërbimin tonë, qështë e e? Apo thu jam shtetë, Kosova, po, du sigurinë, qështë e ofrën qytetarit? Apo thu jam shtetë, po, shtrije sovranitetin, qështë? Pse u heken barikatat? Pse me ndonë gjenë hekë barikatat? Marveshe. Me skujtë? U larguaj... A i djali, e lëshumë në atë Serbin, mërveshe mes Albinit edhe Vujqicit. Pse që menove dhe? Që shka mundësi kryeministri me pas qasjen në organë drejtsis? Unë nuk besoj që një kryeministr mund të ketë... Që... Kjo politikë. Sepse keqe hi, keqe fut. Që shka mundësi një një me burguës në stacion policijës e mësë me mujtë një polici, një shtetë me prunë gjëkatë. A këmë nune, a djallin që e mërën, që patë në e Serbi? Në stacion policijës e kësë fejtë, a kësë që shkëke bërë këtë reklamë atje, s'ke gjendje me shku me marë, një të bërgosën, prej stacion, a hinë e në të punë, shkët dhe në fund. Për shëta, kur t'hinë punës, do të me shku dhe në fund. Shkët e bërgosi, në stacion policijës, nuk mundi me shku prej stacionin policijës, me apërnë gjëkacit për para... Po të që dashtë me shku dhe me marat të bërgosën atje, me skallu si data, kemi pas njësit speciale në pjesën anena... Dhe më thonë, s'ki shtetë. Dhe më thonë, stacionin policijës s'ki kontrolë. Dhe më thonë, ti s'ki fëqi aspi stacionin policijës një të bërgosën me prunë këtu. Qëfar shteti i e? Qëfar se vërënitjeti i e? Ti që përna pletë për shtetë. Më di për ku jemi. Dhe një person, këtë rast, si u cilësuaj për terrorizma, që ka e thanë, ndalohet një njëri, 24 orë, nëse ka bëjt, dhe 72 orë ka të drejt me qëndru në stacion policisë. Dhe ose lirën, ose qëtë para gjykatës.
Dhe pasaj janë mosat e paraburgimit. Qa mëndimi e ki për, për Oliver Ivanovicin? Tash e dim na që ka qenë evror, po qeveria Kosovës e pat një loj përshkrimi për figurën e Oliveri, si një ideal që i kalon shëshnis. Shqoni, kur të folë për rase tila, do të mi do në dy pjesë. Në dy pjesë. A i sa ishte gjallë, dhe kjo rase tragjik i vrasës ti. Veprimtaria e ti, sa ka qenë gjallë, si të mas ne vitet kritike 99-2000, ka thot gjykata. E ka shpall... Për nuk ka nevoj ne dy me folë. Sigurisht, e ka shpall fajtor për... Ka folë gjykata. Ka folë dëshmitartë. Ka folë vepra ti. Po kjo ndahet për atë pjesë. Kjo përfundimi i tij tragjik është me Beogradit. Në Serbi, aty u fal për kurrë kur ka qenë gjallë. Sigurisht sepse. Po sigurisht, sigurisht, sigurisht po them. Ky njeri, prandaj po kur nuk din tani pështilli për zi, lam shë bën. Den se kur ki prandaj qëllim politik të mrapsht, del keq. Çka lidh politikën me Ivanovicin e vdekun tash? Cisoj vrasja e Oliver Ivanovicit, pasaj llogaritet si një vrasje politike mes bandave atje. Hala pa zbulumën. Po e pa e më sa do gjykata e prokuria ka bën këtë akuzë, nuk e di ku ka shkuar procesi, nuk e di krejt, po di që kanë ngritur këtë akuzë, ka pas njerëz të burgosur. Po sidomos në Beograd këtë cisoj si vrasje politike. Unë përcjellë ka qenë shumë mediat e tyre atje dhe atje a ka qenë ekspozuar në ato kampet e tyre rivale politike. Pa ajo temë e tyre, ajo temë e tyre, du të mindo dy gjera. Nuk mundimi ne me shvizu qitë pjesën politike, që që si vrasje politike, me godit dikon Beograd e me harru ato që ka po këtu. Nuk mundimi me harru ato që nga ka po ne. Ne nuk mundimi me harru ato që ka po ndaj nesh. Ai njeri për marëm shamë, nëse duhet me full për to. Jo, po flasëm për deklaratën e... Po, si Kosovë për flasë, si qeveri unë për flasë, si qeveri. Me sa men kryti bënë të veprime, me sa men, për çka? Veç pëse atje po flitet, se... Shqyqen, ti po futesh në diqka, pra ndaj dhe del keshë dhe dalë kjo reagime, dhe në kuptoj këto reagime. Kërë qeveria Kosovës ka full për to, për dje, jo, Asper to po ka full për shkak Beogradit. Atje të rivalve, me endja aty në këtu, që mos përbëm në shërë atje. Se, përsi, për thamë, këtu kanë qenë dy grupe, loj grupe shë atje për sferat e interesit, kundër Vučićit, pro Vučićit, atje vlerësuat i vrasje politike për ositur nga njerëz bashkëpunëtorë të Vučićit, e din mon politikë, përse e din këtë storje si që është komentuar në Beograd vrasja Oliverit, por nuk është çështje që ne duhet më përzi. Po nuk është çështje jonë kjo. A çështje jonë çka është organat tona duhet me zbulu të vërtetën. Sa ndonë territori i Kosovës. Duhet me njek. Duhet me pa pavarësisht çka mendojmë, me pa të vërtetën sepse ka ndonë territori i Kosovës mund të quhet se me ardhet e faktet besoj prokuroria në detim ka punu. Ndërsa kush ka qenë ai? Pyetin njerëz. Është vendimi i gjykatës. Po të njerëz, mor pyetin njerëz të gjallë, dëshmitar të gjallë, janë gjykatë, si thoni, gjykata nuk kemi ne me lëcu, kështu që dy pjesë duhet të cilësohet kjo. Edhe herë, ato që kemi po, të regon sa dilitant, të padishëm, e të mrapsht jenë të djemë tonë që në qeverisin, e ku e shtim vetën. Po thë që jenë të padishëm edhe dilitant, po e kanë votën e qytetarëve që... Qa ka lidhje? Ja ka dhonë mundësit me qeverisë vanit. Qa ka lidhje, kanë dhonë qytetarë, për që ta ne pishojmë i padishëm. Shumë mirë që kanë thonë qytetarë, ne jemi në vend lirë demokratik. Po çka do të kjo është bukuria e këtij vendi. Jen po do të për... po na është duhet mjallon që të pasë 1% për me pa këta të sot pa dishëm me sa hegaregjia ta. Po thua se denket nivel janë këta hegaregjia të padishëm që qytetari ka vlerësuar me 51%. Po na për të më shtetin, po se është çani. Qytetari ju ka besuar fjalëve. A kanë më mbajt premtime sipas te kjo qeveri? Ka dalë, do qytetarë që kanë votuar këtë qeveri dhe kryeministën, këta kanë ditë një mendim ndryshe prej tij për Oliver Ivanovicin para 3 vjetë. Se kanë ditë to që mendon sot. Sepse qëndrimi i kryeministit për atë Oliverin ka qenë ndryshe para 15 vite ose 10 vite.
Qytetari i Kosovës, fatkesisht, është mashtruar nga deklarimet, nga qëndrimet e tyre. Dhe ata kanë besuar dhe kanë dhënë votën. Realiteti sot në qeveri si o tjetër. Pse ka ndodhë si pas gjush këtë transformimi kriministit? Pra që ka që ndryshë, tash është qeveri si ndryshë. Ka këtë transformim. Shqyqeni, politikanet populist janë të tilë. Politikanet populist janë të tilë. Flasin që ka ki diqef me ngu, prekin dhe gjithë që rrëth vetës fajsojnë për qëfar dhe të lashe që te kinë shpit tonë dhe në familje tonë. Gjithë gjithë që ty nuk shka mirë me punë, a e ta gjënë fajtorin me gjeshtë, të mobilizën një një kauzë të rajshme të mrapshtë, premëtën gjëra që dëshira ju ato që ato mi pasë, dhe vjen një moment kur ti thushtë, hajtë bre të aprovoj, dhe shgënjesh. Qështë po do kënë këto videot që po bohën për 20 vitit e ju oja tarta që, do më thonë, 2020 ose 2022, video që të regojnë që qeverit e kalume, që keni qenë pjesë edhe ju, në një farë forme kanë kape, kanë zhvat, jeni pasonu, si grup, kështu, dalën prej luftës, si djemë të uqëkës, të ardhën prej Drenicës, Berishës, Deqanit, në qeverit Republikës Kosovës edhe 20 vjetë, e botë këtë vend. Qërë na, për disa nuk e kam gale se, për në me disa ka njëtu mirë, ma herët. Pra 23 vite e Kosova ka qene pushtuar, e robnuar, e rënuar e shkatruar. Në 99 në kënej njerëzit ku në këtim Kosovë, ka këshyrë e kanë prit, kanë shikuar me gjete me i pa, a ka pështu njerëzit e tyre të afer. Ka shumë djemë sët që kanë gjetër babajnë e tyre në bytën pusë, trupat e djegur, antari se ka ditë ku e ka. Shkru me hi ako këj vend. Para shkru me hi, ka qenë i robruar. Dhe nga këj shkru me hi, dhe nga këj robri, kemi njëse me ndërtu këtë vend. Tani më thëni mu, a ka ma mirë para 23 vjetë, a ku jemi sëtë? Qka ka posë të rënuhët para 23 vjetë? Kosova ka qenë edhe poshtënuar, edhe rënuar, e sakatosur, me dekada shekët. Kosova e lirë e pavarë vitin 0.99, e kilometrin 0.99, më shkëra? Prej Skanderbeut, Kosova, Liria, emni Liri, Kosova, kilometrin e ka po 99, për e të parë, Liri, ka njës kilometri i Liris, nga 0. E qërën këta? Nuk e kam problem se furin të asë në disa dhe i një kushin, një minet paka shumë. Po nuk kom pa me tentu me përmbys edhe me tja paracit njerëzë me thonë, para 23 vjetë, se tash përdel, para 23 vjetë ka qenë ma mija. Këtë që ka poshtë, nga kjo 0 km liris, 0-0 ako liria, kur s'ka na poshtë liri? Hiq kur? Thash prej Skanderbeut, këto të rrë, kur s'ka poshtë liri? Në ato nonë në filon, me një mëjë qëshurë. Dhe nga kjo mjerim, nga kjo shkatrem, e shpëndarën kjo popë të fillohet ndërtimi e kësaj shëqërije, nga zërë, nga hiri, nga flakët, edhe që ku jemi sot. Po, narracioni vidjesot... Falem porës për autostrada, falem për aeroporte, falem për kilometar rrugë, falem për zhvillim, falem për administratën, sot e ki fisikën, këta theshin s'ka ushtri, këta theshin s'ka shtetë, kur Kosova s'ka me qenë shtetë, kur Kosova s'ka me pas ushtri, a kanë thonë qështu? Qërë sot? Dalin bojnë parada para ushtrisë Kosovës. Ty një djemë të tanë të me kësë, dikur e theshe një një zjarë fiksa. Ty një bra njerëzit në rrugë të Kosovës, të thosë ka me konë Kosova e pavarë. Edhe lije. Shqyqeni shpetim, na dalojmë shumë. Na emi një gjeratë të djemëve që kemi pa që ka s'ka pa shumica. Kemi pa dikur që s'ka mujtë mu pa. Le që s'kena mujtë dikur që s'ka mujtë me pa, po s'ka mujtë as me endru. Që mund bëhat. Po në këto vetje po thua që e këni shkjeru për ta poshtu, më ndej. Po, këta lej, ngëm. Këtë vene ka shkatru këmë poshtu u të bashtë. E ka në rej për i qenë vjetë krali. Kënë e fra për ullat të rej për
prodhohet Beogradi ndër ta. E kanë rënuar, e kanë rënë këtë vend. Këtë vend diku 99% shqiptarëve kanë qenë fukara. Pas një qasje, as të nërcim, as një jetën luksoze, as një gjanë. Veç 1%, 200 familje në Kosovë kanë jetuar, dhe në kohën e kur ta flasë. E kanë rënë këtë vend. Për 100 vjet në kohën e kralit, e tani Titës. Për herë të parë, edhe herë patëm, prej Skanderbeu, një sërin e këti kumbi, resurset e këti vani që dikëzojnë fëmija tonë. Pra ndaj për 20 vjetë ka e zhvillimi. Pra ndaj kemi një standart tjetër në familje tona. Pra ndaj sot, një familje normale atje kline, sëse Malisheve, se këtu, e ju përgjën e vetë du me shku në dërës, mi bo 3 ditë në deti. Pyte, babën tonë, a ka dinë e që ka në deti? A ka në rezervu në deti? Për da babalar ty në vishmira e 200 familje në Kosovë. Ka rezervu më luksuzi, kuzhina, ujë mrenda, ujë në grot e i ftoft. A ka rezervu me vesh për një grot vogël. E shumë sa në tjerë që sot dokën neve në dokën normale. Sot do që është mirë që në dokën, sot në dokën mirë që janë a këto. Po dikur e në këtë pa arretëshme. Kjo ka ndodhë kretë masë në të nëndës. Kretë që ka kemi sot në masë në nëndës. Edha dikur shenë përfitosit matë me. Kështë kuha sot përdojnë të biznisi. Kështë kuha është të koncentruar sot biznisi. Kush e ka sa zhvillimin ekonomi? Kush janë biznesmen të vendit tonë? Shqyrë që janë. Ku nga koncentru kapitali? Shqyrë. Ku është? Të ushtari u që kësa? Jo. Nëse dikur sa ditër në kusht e në mesatare janë djemë të u që kësa. Nëse më dëne me bërë qështu si krasime. Po kjo është e gërdishme me bërë kësë krasime. A ka mujtë më bërë ma shumë? Gjithmonë ka mundësi më bërë ma shumë. Po përstohet që ju kene qeverisi, keni bo pak për ta. Keni bo pak për ta, keni bo pak për ta. Mundësia, Kosova ka pas qashtë mundësia. Ka bo pak qëshja, po mundësia ka qenë qashtë kuvizuara. Dikun e da po pa drejt, dikun e da po ne gabim. Absolutisht po. Po edhe mundësia të Kosovës e ka të kuvizuara. Së ku që thash, tu akon krejt plungën e shkrum. A dohet mundin një ushtar ju që kësë ka një rifim këtë vend, që ka luftu për këtë vend? Ata e di mas mire, këtë punë, ata në e di që ata njën të ofenduar, besesh edhe familje të dëshmorëve t'yne, po krenarien së një prejkë. Krenarien nuk një prejkë, edhe besesh që së mund kërkush një prejkë. Ata që kanë bo për vene, kanë bo vëlletarisht. Unë besesh që ata njën të ofenduar, po krejt të tjerët që tentojnë me ofendu ata, duhet më një të tërpruar. Është tërpi madhë. A e kera pëshmonë që jorë në luftë për i Zvicrës? Jo, jo ma që farë asë një herën. Shqyqoni, më parë se me shku në Zvicrë e mi konë këtu, ju e dini paka shumë, na kena investu familje tu. Po, si aktivitet, po pastaj... Po. E pa një shkutje, pastaj pa e vëdhjim gjuftës u këtë në Kosovë. Po, po se me bindje. Se këtë punë e kemi njësë me bindje. Asë kemi prit kush atje me na vizatu në e gjohas, me na logarit. Kemi bo me bindje, kemi thonë që kjo rruga, kemi një detyr komtare, si djemë dhe vajzat e këti veni, që ka me bona për venin tonë, hajtë dhe sakrifikumi. Se që me ndërija komë, që janë pjesarë që këtë vitëm në dhejta. A o ka në frekshme bëq ideja që Kosova mund tjetë pavarë? E tash, që thonë pëtë mëne, na kemi po diqka, gjeneratat e vitë, që thonë na vetëm u që kjo, po vitëm në dhejta. Sigurisht, kontributi njërës dhej... Kanë po njërës që po vjenë, po bëhën, mund bëhën, edhe ka arë, që qëni? En, pjelliria jo në pak e qëditshme. Spari është ndëruar, për lirin, ondra madhe, pasaj ka njësë a shkru ka pak për lirin, tani ka njësë a knu për lirin, ka pas hapja shku, edhe ku pasem nuk ka shku kjeme jo me dekada. Pej rilindazve, atë ndrimin e asaj lirije, e tani shkrimet e tyre, veprat e tyre, deri pasaj edhe folklori, e ka nga drejt liris, në fund të edhe burgosja për lirin. Djenë matë mjetë e këti vani e në burgos për lirin e Kosovës. Me vëllëntarisht e kanë burgos vetre, kanë ekdor nga rinia e tyre për lirin e Kosovës. Sa vetë e ke posë? Vitëm gjallajta, 7-8-8-8. Kure ke njësë këtë aktivitet? Unë e ke posë dikon në aktivitet dikon të 16 vjetë. 16 vjetë? Po, si djalliri. Sa i po të në luft, në luft, 97-8, sa i po të? E, atëherë e këmë posën 26 vjetë. 26 vjetë? 26 vjeqarë.
A kemi ndonë herë që pas luftës kemi kaluar gjithçka edhe më thon pse e marrën këtë vend? Kur kishni u çkë ka qen kam qen 25 vjeç, domethënë 96. 25 vjeçar. Kam qen jurist i diplomuar edhe me magjistraturën e administratës publike. Ligjëratat e përfunduara, jo provimet. Absolvent, si thashë. Jo magjistraturën. A masterin? Se, po, a masterin, atë ka pas magistratura, e klasike që kom. A klasike që ka qenë. 3 vjet. 2 vjet. 3 pëm duket ka qenë. Ne kemi pas 2 njëri dit. A 2? No, kum kry fakultetin, pas e mi hinë magistratur. Po, 2 sakt. Po. Dhe, e sa se vilecat, ata... Profesorat. A e menin, sa profesora elitarë që për mena e satin, po... Plot profesora deta sa Bilali, Abdullah, shumë, që më si rrenë. Profesorat e nderuar. E 96-ën jam kish 20 mosh 25 vjeçare në. Si mosh e re. Ushtarakisht ndoshta e papjekne. Qysh? Pa posë për vota. Ushtarakisht heq. Po më nei heq Kosovën, fati ku pas që kam qenë pak luftë Kroaci. Më ka zon, jo, ushtar po më ka zon pak në një muaj në ushtrinë e Kosovës. Edhe po i shumë dje matricion. 25 vjetë, na e në konë shumë pjekur. Së pjekun? Jo, me logaritë, me pjesojnë u që kësë. Na e në mi logaritë si njerë... A të kutohet në e ushtarë matrice këtë? Qështë jo, mërë? Matriun? Më posë avnijën 6 mëjtë, a 4 mëjtë. Avni? Avni, jo, avni buqaj. Avni buqaj... Dinamiti i ka posë 8 mëjtë, 9 mëjtë e ne. Avni e tash nëse nuk ka bajo është dëshmur. Edhe dinamiti o dëshmur. Dëshmur të dytë. Avni e ka qenë ushtari ma i ri yti që është dron luft. Edhe hasreti. Edhe hasreti, edhe vetë një djallë. Edhe 4 herë kemi këthy, e s'ka pranu mu këthy. 4 herë keni kthy, mos më hin luftë. Ka qenë një rregull e pashkruar që djem të vetëm të nënës mos më angazhu në luftë atëherë. Një dhe dyta dy vllazë mos më pas vit frontit. Vit mbajt të pak. Çu se përjetova Romën e Avnit, do të pastrejti. Po, mos më shtin anë. Hë? Mos më shtin anë dinamitin edhe shuku çdo pjesar, po ta dy djem kanë një historie të veçantë. Cila histori aty? Po më intereson. Kush ma ke përmend? Kështu as publikisht e ke përmend, po më duket tak tuk në herë. Se është, dhe më thonë, është kur të... Unë e besej një zëtë dhe... Që të një kur të shkru këtë fështirë me nalë. Shok të luftës e kanë nalë. Unë e kam nalë. Një, me dy herë. Dy, tre herë të djemë të aty që kanë rafër e kanë këthy. Nuk ka pas shansë me dargu. Shok të luftës tojnë që ke përjetu rënë shumë ramin e ty në dy djemë e tri. Po se... Nështë të ka qenë thymja ma rënë që keni pas. Po se, dhe, se kanë të dyve për shambull, rasi avnijës, sigur që thash, ka më nanën, më vëtër, po vetë. Edhe a i shërben dhe një mënd të djemë të në përshtarë të që kjo së rritë e gati, po në vitë frontit nuk e lejanim. Ditën kërë është vëra, po nduk e ka qenë i plagost, e ka pasë edhe një plagë, nëse nuk ka vojë. Të, po, të... Edhe kështu... Edhe sëtë... Prandaj këta... Pra da e shpetim të i që tha pëse po për gritë zërin. Ta djemë si janë të di që ka po flasin këtu. Ta djemë si janë të di që ka po flasin. Unë e kuptoj mas 100 vjetë mës me këtë ditë njëri. Kje s'ka ndohë pra 500 vjetë, kje ka ndohë pra 23 vjetë. Ta djemë, nuk e di që ka po flasin, jo vëtë që ta djemë, po ata varë gjëmoti tyra, që a me thonë aty në që flishin e për Facebooka. E që lunërën e patriotit. E që mashtë lesi, s'kanë gjanë pa furë. Për rastin e... Pa shpif. Në jo, se po duhet... Po, pa tjetër. Po duhet dajë mësim shtinit. A sot dhe, sot, a i leta shetë djallin e vetë, 16 vjeqarë, 17 vjeqarë, me i këdorë nga jeta. Gjaj sot një të ri, pa shty një kërkosh, s'ku që thash me... E kondrë ta ka ndodhë aty. E keni ndalu? E kondrë ta ka ndodhë aty. Edhe të dinamiti, edhe të... Edhe të... Edhe të avnijo. Sët, një qaj djarë, një vajzë, më thonë, me e këdorë nga jeta. Voluntarisht. Për çka? Për tjertë. A s'kam pas ata mundësi me shku dikon tjetëra? Se këta këtu mbi pyt do, këto të rjo, për këta s'kam pas, e dhe në kada katë në arë, fukara, që atje s'kam pas me shka mu marë. Edhe kështu këmë dëgju në këtu. Ta kanë të pru me këto farë palavra. Shqeqeni, në vërtet kemi qenë Kërë e me arë mas luftës, kemi dashtën popli bashkë, u kry lufta, hajtë ndërtoj bani. Fleksibilitet, tolerantë, o, burra bashkë, grave. Leni këtu, ama, me qusat, me thonë, me full, të le farë shpifje,
fyrje, që tha para zani në ofendum, për qështë një në ofendum? A di që sante, unë të kur voli me ty, një nana tja, të nga për cjell, që ju ka... Mund tjetë nana avnjot? Ju ka djek zamra, mund tjetë nana avnjot, që ju ka djek zamra. Pa ata nuk e kuptojnë këtë ndjenjë, sepse ata nuk e ka... Një pjesë tyre, unë e kuptoj që nuk do me thonë tonë duhet me provu për me ndi. Pse duhet me provu tonë? Po me bashkë ndi. Sepse edhe ti duhet me ndi për dhimin e nanës time, ose nanës të unë e për prindin tanë basitajrë. Pse duhet, më më duhet mund për me ndi ti. Nëse diçka ke po për të mirën e për bashkët. Unë e një, se kam qenë që të... A diçka po vjekë, të po vjekë, kush kuna e ka di egzamra që a e njën? Kuna e ka di egzamra, miro pofë, nëso kur gjenë e punë. Nona jam, Rameti po shpirti. Djesë pasti. Mrena ditës ka met pa djemë me pa burë pa kërku në shpe. Me durimin. Durimi... Rënu me shkatrun policia. Ty ngrej zhak në prëbër. 96, 97. Pa di ku i ka djemë dhe ku i ka burin. Mrena notës. Të tjerë ka vra. Nona tjerë kanë po djallë në tyre të ju vra. Burin e tyre të ju vra. Gruja ka po burin. Fëmija e vogla ka po babën. Ty vra. Dhe ti sot ma shletësi. I më shë shkerën. Flet, që më është poshtë të lartë? Pse e vrë vla? Sot e diskutojnë rullën e u që kësa 20 vjetë jetë në liri. Ka djemë, unë poshtë djemë të orë të ti që tu, që ka do pjesë trupit. Asë, ata nuk kanë dhoti me dalë, mi thonë, se këtu për, se qërë, për me ta mbyllë më abetin, më dalë, a për që me ju bon a juve, a dohet për ditë me falenderua, aj, Pazo, oj, jo, sot e tonë të kërkosht, se me paskon të atitë, që shëndalë me dhe voluntarisht atë punë. Se me paskon të mentalitetin tanë, që shpofletin parlament, a i si ishë në Gjermani, i si shardë, a i pi Gjermani e këtu. Po, qka po thetë kë, nuk po thetë ti falin dhera, mas më kërkosht. Mas shaj, bre? Po, mas shaj, jo për mu. Se ti mu shaj, qërë, këtë mu që në Kosovë, së në gjbën atë vej për qka ka ndodhë. Po, mo për fmi tu, mo për hatër fmive tu, për hatër këton që vedi të gëzu. E ata që po vjenë. Se për që ata të një vjenë mes 20 vjetë, bënë të hajgarë në shteti që shku që aty u bosët. Pra ndaj s'na merë se neve kërkur seriosisht. S'merë seriosisht. Kur s'di me vërësua, me nëru, me respektu. Me qindra vjetë në shtetet e lira, që kanë qefta me thotë qëtëtare, që haloset ka nevoj patriotizme me mendere me respekt, kujtojnë kalurën e të tyre. Në më të bajt pak edhe pak të dy ushtartu, të Amneva dhe të Dinamiti. Dikush ka më thonë diçka për ushtartu. Pritëm ishtë një sekundë, nëse banë. Hajde të nëmën të amin, non, hajde të nëmën të amin. E di fatë mirë që të këna mërzit pak sante, po nuk këna pas qare se nona e këti dëshmorit sante na ka nderu që ka ardhë. Unë i djali ri që ty tu ka rron luft, mëshën 16 veqare dhe ti në intervisa të ralla, shumë të ralla, e ki përmen, edhe së ardhë që e ki përmen, i emocionu. E që e nona dëshmorit që djallin e ka qunë luft e ti, a i djallë sëdë është i vrarë, është dëshmori këti veni, e gjaku i ti dhe i shumë tjerve në bandë që na të jemi bashkë, të festojmë, të jetojmë edhe të punojmë. Nëse nuk gaboj, nona mujte. Që ka dalë. A i lodhë? Ja, ja. Qështë jemi shnetë? Po i nëmë. Qështë jemi gajretë? Po i pamunohëm. A po moha është e fortë? Vallahi, pamunohëm. Si nona Tja jemi njërë. Mirë. Familja. Mirë jemi, shnosh. Mirë. Që kjo është nona maqësore që me i të njërë të atrokitje, që i ka dhonë djemë këti veni. E ki fatë mirë në bërbol? Qështë jeti? Njërë hatë. Familja. Në? E në momente, sigurisht dhe emocionale, po, fatë mirë, kja nona ju, na? Edhe nona dëshmorit këti veni,
e ka një dhuratë për ty. E dhurata kësaj nane është uniforma e djalit të vrarë që me këtë uniform ai është kthy në një dëshmor të këtij vendi. E di që janë momente të vështira, që s'të kum pa kur të emocionum kështu, po gjaku i dëshmorëve edhe lufta e kësaj embleme, e këtyne djemve, na ka pru që në këtë vend, kur mo ekupatori serb, mos tjetë prezent. E di që e ke fështirë, e di që në këto moment të vetë heshtja ma shumë, tipo, non, apja dërzon uniformën e djallit, qka kimi thonë për para si mi a dhonë këtë? Vetë ja ka dhonë këtë... sëjtërin. Vetë? Vetë ja ka dhonë. A ja ke dhonë ti? Da di që. E veç. Ati ushtore që ti e ktheve trikat e herë prej luftës. Në... Ola, si ove të isha thonë din me pas... Më ti e di që se kam fort marak shtu me... Jo marak, po se kam kërë së më interesën kje pjesë aje që shë bën... Shë bën një organizimet, po... Në së fara ose kësha pas që me di që... Që... Kjetë non deru me kina me pas në mision. Bilit pak të në pak mu pas pregadit, unë. E di, po, të kemi dash me ta marrë atë të pjesën emocionale të pasër edhe pa pregadit. E di që ti je shumë i sinqertë, i drejtë për drejtë kështu në këtu momente, po është dhimbje madhe që ti sigurisht ki, emocion i madhë. Dhe se të shishan qëra, përshat nga kemë të full për këtë teme dhe me shta ti në kokën tonë, ta shpeshoj që më paske fu që anej e ke pregadit, po është qënë. Janë do momente kërën për me, unë i kuptoj e të befasit që do të bënë edhe kuptoj e misionin, po këtë rrasin konkret, më shumë e fështirë, më shumë e fështirë me thonë të fja pra vetët e kemi një nga nana tona, që ka dhonë këtia dhe jo, pra të në shakem të i pojtë parës. Që kjo nona, në faqe për ndërprej, në momentin që ka kuptu që ti kime se mësafiri joni, kjo e ka shprej nga dëshmerin publikisht, se i ka ndëgjuhu tjera intervista, e ka shprej nga dëshmerin që publikisht edhe më të thonë ty, edhe krejt bardhëve të luftës që mosu emocionalin se më ka thonë me pas pas edhe 7 djem të shtatit e kshalon Kosovës. Edhe nona është krenare, edhe nona a je... Krenare që tash jemi të lirë dhe gjaku i djallit tënë dhe i shumë djemëve u bo liri për neve? Po, po. Ja ke falë Kosovës me dy durët? Po. Vullnetara kanë veti për të Kosovës. Edhe u këthy, ta kanë këthy 2-3 herë prej? E kanë këthy, ja plaguse, s'ka pas kush që e njale. Të shukët si të shukët. A plagu, kanë e të shëfshet zogaj. E kanë prunë. Bashkimi dhe përshëndes bashkimin, bashkim zëgën për Zëren o Pëlec, është me familja tje, e ka prunë qështu. Edhe unë e tuja s'ki shumë drita, ma si zullum i shkavit, shka në ka banë si i dini vetë. Edhe ka moj qështu, tuja shtru venin, ka thonën, ne unë avninjës, unë e moj tenë sa ba avninjën, qështu nuk ljodhëna, njëri 2 metra gatë e ka... E kanë gjëftë, mëse pa që në gjëftë, e kanë gjëftë mirë, ushtarët vetin e ka pasë. Tjere, tjere, tjere. Edhe s'ka pasë kur që e nëllë. Plumi dëmë, dëmë, ja ka kapë dy kantë dhe në kry, i ka dëbërto, vedia si ka hupë, të ushtarët ka lypë me shko, vishë të shukë si të shukë, të shukë si të shukë. Edhe të sigurisht
Jeton tash me kanari te djalit do të ke djem do të thotë ti ki plot djem, ti ki plot djem, sa ke pas vesh një. Ti ki plot djem. Po. Këto ushtarët u çkes janë djem tu. Ja, po, i përshëndes edhe heroj të gjallë i përshëndes. Po thu si na kene edhe heroj gjallë në Kosovë këtu? Po. Ka heroj gjallë, se edhe këta më ka dhënë fjalë djalit, çka ka fol djali. Ka luftu bashkë me djalin. Ka luftu me ta, e ka fol një fjalë, a unë s'ku mujt me nal. S'ku mujt me nal kur qysh, ka thonë veni e lypë sëd, ja sëd, ja kur. Që shka u banë prekaz, a hinë shka vinë këjshi, pritet me hinë shpi, t'lut në nënë vesh e math me fjet, se kërkur s'ka me pështu. Ti si nënë, që ke pas djallin e vetëm, a i ka thonë a herë, nënë, më shka se t'kam vështy, më ndeja dhe Fatmiri për thot që në luft e kena pas ndalu me përkon, një djall i vetëm, ose më konë në nëmboshën të vëndë beqarë. I këmë thonë, unë, kam pëllen shpi dy pleqë, dy pleqë, së mund pëllen shpi. Ka thonë, në pëse a ki me pështu të ija, ka kur s'ka me pështu, që shka banin prekazë. A nej, a nej, a nej. Në ka orë ditë asët, më së më thënë i kërkush më nëllë. I këmë thonë, gjojnë një nënëse, një ushtare, këmë këtyrë me largu. Ka thonë, ju e nënëse e jetë në gjysë todhës. Ju e dini, në është ta ma mirë vetë që ka folë. Kur ma në emocion se këmë po Fatmiri, në sarë që ka rohë kjo tim, Fatmiri ka qenë e emocionum shumë, ose ma shumë se sa e këmë po zakonisht. Se gjithë humbi është edhe nëshme, po humbi a këtyre 2 djeme 3 t'ka... Po se, jo se ato që pëtëm na tashu në besenjë zëtë, edhe besenjë gjithë në Kosovë ka rase, sikur rase juën për cimë po flasën. Po përkushtimi madhë, përkushtimi madhë. Do pëtëm, ti du të me konë mendjen e ati burri, në moment e vendimi kër e ka marë, nonën e babën, motra. A i ka dorë ma shumë si gjithë do kush në pleshte vetë. Po vendimi ti për medale me marat vendim në luft, të reganë ma te për të reganë ato që kem të fojtë parës, ka dishmërin një dalin, qka ka përfajsua e ku. Fatmir? Në da ka qenë diçka e jarëzakonshme e mranshme që e ka futë. Pa varsisht pasaj tani, ty mënu me këthyje, ty mënu me smelijuje, humet janë fështira, po a ka ndonë luft që këtu mu këthin forësë, ju mos më dorëzu, ju me kushtimisht edhe mu hakmerë, edhe mos me leona gjak me shku. Përveç që qaja që ka ndonë, rrasi se cili djallë që nuk avra ka një histori, që vetë që dha Lokja, ka një histori, po mas shumë të pasajen pleshtë, ku dhe që i më shku sukur këtu, sante, kontakti i parë me babën, me nanën, e me fëmijën kanë qenë kontakte që t'kallon motivin ma shumë të me vazhdu. Në këna një vetën nëse... Që e që më ka thonë për shambë një nanë e dëshmure? Në plakë pak, një babë. Në luftë. E të në mas luftë e me të njëtë i mua betë. Kër e me shku me në gushlu e me vizitu, në ka thonë kështë. Djale e ka kry, po e kini ma fështirë. E, nëse nuk vazhdojt rruga t'yne, që të si shabin e të na. Ishëm luvë në zjarë. Që është petim. Ta përëm për këtë qafështia kam pas ata që ka vra shokë me vazhdu me pushë këma të tje. Sigurisht. Do të me konë mendin atë idealit që e konë bashkë përshamë djemë me avnijen. Që të shokë që përmeni një bashkimi sot. Sot është në Prizren. Edhe baba i ti, e këtë familja ti në konë luftë. Nuk ka vra shokin vijin e frontit dhe a du të me vazhdu luftën. E që tonë është e motivi e forca, aj që e ka shtymë atë tje, sepse njëse ka mujtë me ko aje, tjetëre aje, që ku që ka ndodhë, se në mamas avnijës në kanë vra dhe shumë shokë tjerë. Në kanë vra, dhe në ditën e fundë të Lirisë Kosovës në kanë vra djemë, më të mjetë e këti vendë. Non, që ka kemi thonë shokëve djallit, që në këtë rast e kemë Fatmirin për balë, që ka kemi thonë shokëve djallit tënë? Shokëve djallit temë, ju thamë shqyqyrë që keni pështu ju, e një ju në një fjallë të mirë për djallin temë, a që ka pas mas mrami, edhe mes me pas pështu krejtë, që ka vishë një halau atë, e kishë marra tyhen, e shqyqyrë që ka pështu dikush, e i bje hundëve shkavit, jathe hundë.
E nuk kthehet më kur në Kosovë. As kur më s'u kthehet. Kur më s'u kthehet, mirë po thumë. E nona vdeshmorëve, që ka kimi ju thonë? Ka ke fort, kështu... Nona vdeshmorëve... Shumë, halo me gajret malë, bravo, si ke nona shqiptare mo. Nona vdeshmorëve ju thamë, lavdi vdeshmorëve, lavdi juve i përshëndes, e shqyqyr që i kam pështu në qertë, e nina një laf tyne. Falemdej, shumë e nona për këtë fjallë. Ata shka kanë lënë fëmi, e në rjekëshin rrugën e babës. Da. Për shka ju ka shku baba. Ata që s'kan lënë fëmi, e kanë fejesën sëd, lirijen edhe kanë martesën. Non, ishala t'i ki jetë gjatë edhe e gëzën lirin e këti veni, e pas shëndetin, i pas vojzat edhe kretë antarë tjertë familjes, e jetofshi me qëtë krenari që për jo shohëmi na, se kur jeni ju me këtë krenari na tjertë mbrapa juve, sigurisht e kena me pas pak më të letë, se e kena me një model të mirë, të një nane, të burnore, qyshin kon zakon nona tona shqiptare me kon edhe burnore, po besa edhe mi thon shkav, mi dojnë për balë. E alla shkavin e hik, isha alla s'kthehet ma. Kur? Publikit dashur, jemi me nonën e dëshmorit, e cila djalën e vetëm, java këti veni që me këtë forcë dhe me këtë krenari sonë të nga banë shumë krenarë, por njëtën kohë dhe nga emocionon. Une e falenderoj shumë këtë nonë për këtë dëshmërin që ka pasë me ardhe dhe me pru uniformën e djalit të ronë për këtë ven, mi a dorëzu konkretisht të komandantit të luftës të asaj zone që djali ishte ushtarë në brigadën 121, e që na i kujtojmë këtë dëshmorë të këti veni, në veçanti sonte djalin e nanës që e kemi prezent një nanë këtu burnore, që na sili pak forcë edhe normalisht emocion në këtë emision. Fatmir, që thujem na me labo halal, e di që je emocionu pak, po nana ka pas zhig që të dhe një formë ty me të dërzu publikisht para këtë shqiptarëve, edhe nga ka thonë që jo njo që këm pas, po edhe 7 një pas, ja kshalon këti veni. Na jemi bëzhli këty në nanave tonë, në babalarve. Se rrugën që pa pas të nana e babalarë, po dhe janë e kënë Kosovës, kur këj kom nuk ishtu ku me kërë sëtë, sakrificë madhe kanë po nana tonë. Me rritë në të kushtë, në rrethona, qëfar në kanë rritë, në kanë edukue, në kanë pregaditë, në kanë bogati, në kanë burnu. E këshumë për neve s'kem pas rasi me o këthi nana. Ose kanë shku djemët, ose kanë shku nanat. Po në shumisë në rastave, ashtu që kanë rritë, veç për veti si kanë pas, si kanë pas për kumbin, për atë dhe. Qof nana djallin, qof djallin nana. Atë kujtojtë momenti ku janë dhe këtë uniformë? Gjushe, këto shvetim, nikon një 200 uniforma, kushtarët nikon desh krejtë, kuptimin dimën, burë, ftoftë. Dhe kemi pasën munges të veshës dimnore, vjeshtore. Në atë kohë, njeri ju se cilë është fërnizu vetë në uniformë, kanë improvizu uniformat të të kujtohen. Në gjërosin? Paj kanë gjërosin uniformat, kanë marë fermekat, zeza, kanë marë gjyra, me bo një loj uniforme, lejle ka bo kamuflashat, ndryshme, se s'kemi pasë. Veq ata që në kanë arë për Shqipërije kanë arë më uniforme, ka pak ma shumë kanë mund me marë. Ta këtu në Kosovë, jenë kombinuin harnu që shmës. Në patar një farë mundësie që ashtu Musja Shari, Musja Shari e gjithë një farë mundësie të uniforme. Lidhe dhe unë i kom pas marë, nëse nuk ka bëjnë një 200-400 copë që uniforme për njësine dhe i kemi shpëndane për në për njësit, në për kompani, dhe mesin e tyre në kanë morë dhe këta. Pak me posë një farë... Pak ma nëzët. Një farë nëzët. Për njështë, do më thënë, dhe që të këmë qanë. Unë pjë falendroj dyve, e di që jeni dytë në emocione dhe nuk ju këmë pakështë të kërë. Në thonë, e di që të këmë shtimi një emocion të madhë, po është dëshirë e nonës, edhe ti, edhe unë e bashkë, e dim që do të me quë në vënd një amanetë.
që kemi marrë për sipër. Po, po, që shënë të loke që kemi e ndë gjallë. E dhe të fort? E mosët, po, që e ndëshmi e gjallë është, për ne është shtirë se dhimbjet, vujtjet që ka pas ke loke për balë, si non dëshmori, në gjithë dhe non Kosovë ka pas e ta. Në variant të ndryshme për dhimbjet në njëjtë. Ka betë pa gjumë, ka betë edhe janë ka qenit pa gjumë. Ka metë edhe një nonë dhe pa gjumë. Ka metë një nonë në Skëndaraj pa gjumë dhe nësë. Ka metë Malishe e prezent. Dhimbja, dhimbja halë e akon i njëjtë. E tani veç shpirti ty në edin. Se në ta shkëri ju keni thmi, besoj. Më në paka shumë me kuptu që kanë di një prindë. E unë ta shkur këthejna me nëjë. Qëka ju kemi bërë një prindë vetanë, për flasë edhe që në këtë moment për flasë edhe në jamën ati burit që o dëshmurë, në më të avnijës e shumë avnijës, që asë pozitë, po zotit s'ka desh, në me konë dëshmurë ma shumë, qëka që ka desh zotit? Po flasë edhe në më të avnijës, qëka kemi, tash na e dim, sa dhimbje kemi shkaktu, sa rane, sa fështire kanë pasë, këto nana, me kalu, krejt që ato që kalu. Se kanë letë kje që e kështë kalu, po lavdi atyre të gjithëve, e qëfshin, pa që barë, shala zotit ka pagurit. Falendere shumë. Non, falendere që jarë krej Malisheves, me në bëha lalë që tojmë na. E o pofshim prapë për gëzim, për festa, për takimit mila. Falendere shumë. Marketing këthejnë pas pak me Fatmirës, dhe pak s'peqojnë për angucë.